Kryeministri i Kosovës Albin Kurti deklaron se shtetet fshinje nuk mund të ndihen të sigurta nga Serbia, derisa nuk janë pjesë e Bashkimit Evropian. I pyetur gjatë forumit të paqes në Paris, të cilat janë qëllimet e Serbisë kërshi Kosovës, Kurti theksoi se ndarja e saj apo kompensime territoriale, fshinjet e Serbisë për sa kohë nuk janë pjesë e BE-s, nuk janë të sigurta nga Serbia dhe kjo duhet të merret parasysh në Bruksel. Ata janë të inatosur me shpërbërjen e Jugosllavisë, kanë menduar se mund ta shkatërrojnë dhe ta marrin gjysmën e saj. Nuk doli ashtu, nënvizoi Kurti. Kosova e ka akuzuar Serbin për tentim e aneksimit të verju të Kosovës pas një sulmi nga një grupi serve të armatosu në fshatin bajnës të zveçanit më 24 shtator, ku uvra një reshte policor dhe tre agresor. Serbia i ka muar akuzat me gjithse përgjithsim për sulmi në mori Milan Radojqic, ishtë në kretari partismë të madhe të serve në Kosovë, lista serbe. Kriministri Kosovës Albin Kurti theksoj se për kundër dështimit të projekit për shkëmim në teritoreve, ideja mbetet e ndaj gjallë. Mendoj se në një rënan, Serbia do të ashtë shumëdari në Kosovës, do të donin kompensime territoriale për gabimet e tyre, por kjo nuk është mundur, theksoj Kurti në Paris i Kosovës beson se arsuja përse Prishtina nuk e ka marrë endi statusën e kandidatit ka qënë mungesa liberalizimit të vizave dhe i më tani, të cilin Komisioni Europiane miratoj në fillim të këti viti, për para se të rinë në fuqimë një janar 2024. Ne nuk kemi alternativë tjetër, Europa është kontinent të unë, bëhe është arthmja jonë, dhe duam të profitojmë dhe të kontribojmë në bëhe është të kurti. Rruga e Kosovës dhe të bashkimit e Europian, nga dialogu i sajmi sërbin, njoftuan njavë në kaluar zyrtarët e lartë të Bruxellit.